Por kjo dit nuk I ka gjetur të gjithë gazetarët në vendet e tyre të punës. Në Ukrainë, kolegët janë duke luftuar për mbijetesë. Do të ndjekim shkurtimisht rrëfimin e gazetares Olena Removska nga kompania publike transmetuese në Ukrainë, e cila flet nga korridori për shkak se ishte ngujuar në ato momente nga granatimet ruse. Nuk mund të kryen punën tonë edhe qoftë edhe në shtëpi tona, duke punuar nga distanca. Një sfidë tjetër e madhe është se gazetarët Ukrainas tashmë mund të vriten jo në vijat e frontit ku me vendije me rrezikun përsipër kur shkon në zonë luftarake ose në një pikë të nxehtë si quhen, a mund të vritesh edhe në shtëpi, siç u vra edhe kolegja ime javën e kaluar. Një sfidë tjetër e madhe për gazetarët Ukrainës në këtë ditë të festimit të shënimit të lirisë së shtypit, shumë kolegë të mi janë detyruar që të braktisin shtëpitë e tyre. Disa prej tyre tashmë janë jashtë të vendit, disa prej tyre janë zhvendosur në Kiev apo në pjesën perëndimore të Ukrainës duke u përpjekur që të gjejnë strehje, sepse disa prej tyre tashmë nuk I kanë më shtëpitë e tyre, pra janë rivendosur në pjesën lindore apo po në rrethinat e Kjevit. Pra, janë kanë ikur nga pjesët të cilat janë prekur nga luftimet ose edhe nga Mariupol.